O faqezi, oj PDK, po qysh bre nuk ju vjen marre me u bashkangjit votave të Listës Serbe me votu kundër mërgatës. Po a keni harru bre faqezi që në kohën e luftës pej 13.000 ushtarëve 7.500 janë konë mërgimtarë. Po a keni harru bre ju PDK që armatimin, ushqimin, veshmbathjen, municionin, hajën, pijen, gjithçka ka pagu mërgata për luftën. Edhe në fund ja keni vjedhë që ato pare shka kanë metë, që e ma keqe, në fund e keni vjedhë që ato pare. Edhe sot bohi bashkë me Listën Serbe me votu, kanë me votu kundra mërgatës. E pash dje në KQZ, beso u merr marre pej vetes, kur ju pash juve PDK-s të dalë aty me votu. Për shka po votoni kundra mërgimtarëve? Kundër qatyne që kanë majt me bukë luftën, e kanë majt me armatim luftën, e kanë majt me ushtarë e kanë majt luftën. Edhe sot ju çohi edhe votoni kundër, veç i paftyrë mundet m'i bo këto sene. Po për 1200-300 vota i fiton ma shumë a ma pak, çka ka rëndësia e puna, burrë? Çka ka rëndësia i hup a i fiton? Qysh mër menoni kështu ju? Hajde bre për mu, se unë jam e Vetëvendosje, nështë. Po për ata që ju votojnë juve, qysh votoni kundër atyne që votojnë juve? Që besën po jav jap, e pasha një Zot që më ka lind. Me pas ba qët punë Albin Kurti, kurrë n'jetën teme nuk ja qes votën. Edhe po ju baj thirrje juve që votoni PDK-në, që jeni mërgimtarë. Mos gabo me votu, se bosh hiç nuk ja nin atyne për juve, as për njeri gjallë. Se ai nuk e ka votu, me thonë veç pe daj të atë Vetëvendosjes, po e ka votu kundër mërgatës. Mërgata nuk është veç Vetëvendosje. Mërgata është PDK, është LDK, e është Vetëvendosje, AAK e krejt. Pa më mu çu PDK e me bo bashkë votat me Listën Serbe, e mos mi la mërgatën me votu normal e të lirë e qysh duhet, po gjithë qysh me shantazhu e mos me mujt me votu me rregull, e mos me shku votat qysh duhet mërgatës, që ta kurrë n'jetë teme nuk e kisha prit. Po nejse, ishalla ai nalt jav kthen se na s'kem punë me juve, tek e fundit E drejta jeme është veç mos me të votu. A punë keni me ato nalt. Ai, ajo ja the qofën, ai atje nalt. Ai nuk ngutet, kada kadal, ama kur të mëshon, të mëshon mirë. Ja nuk len hiç ai. Marre, marre, bosh të paftyrë ishi. Për 1000 vota me bo këtë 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 skandal nuk kom besu që mundi me ra kaq poshtë ju patriotat e AliExpressit se veç patriotat e AliExpressit a in fakt ju po thirrin n'krahun e luftës se që 5 vjet e keni pas një pevaçicë e keni pas kryetar tash e keni një që ka punu në pazar të Mitrovicës ka shit përsluqe. A din, ama kur po dilni po po mshit, po mshiti patriot aty nëpër televizione, nëpër debate, nëpër në kuvend atje, jo unë kum luftu, unë kum rreziku, veç në qoftë se ke luftu e ke rreziku, edhe ban votën bashkë me Listën Serbe, ja, jaran, ka dale se që ato nuk të falet, ja, ja, nejse ju grani qysh doni veç, Me konë unë në vend atyne mërgimtarëve që e votojnë PDK-në, besën të jap që kurrë në jetë teme s'ta kisha dhonë votën. Kurrë hiç! Edhe gjithçka kisha bo, edhe për ata që janë mrena, Në Kosovë kisha bon që votën mos me ta dhanë ty. E bashkon votën me listën serbe, me votu kundra mërgimtarëve. Po krejt mërgimtarët, thirrje për krejt, për të madh e të vogël, që m'u çu e me votu Vetëvendosjen. Deri në momentin, qatë ditë që të bëhet Vetëvendosja si PDK-ja, e LDK-ja, kurrë sot mos ja pofsha. Ama sot për sot duhet me votu Vetëvendosjen edhe Albin Kurtin. Oj LDK o faqezi. O faqezi po qysh çoheni e votoni kundra mërgimtarve. E bani votën bashkë me listën serbe mos me votu mërgimtarët. Po ju të LDK-së a keni harru bre faqezi që prej viteve 90-ta deri në kohën e luftës keni hongër e keni pi Pej mërgatës, pej 3%-shit ta ka majtë krejt shtetin e Kosovës, me mësusa, me fukara, me zinxhina, me kryetar shteti, me kryeministra, me gjithçka që ka pas mërgata ka majtë me 3%-shin. Edhe sot ju çoheni ju faqezi, çoheni votoni kundra mërgatës, mos me leju mërgatën e lirë me votu, me ju qitë pengesa sot moni, Kur e njeva një të poshtër të LDK-së, nuk ja di emnin KQZ, tha zgjedhjet tha janë tu majtë për Kosovën jo për mërgatën. E t'ja kum sha nanën, e t'ja kum sha babën, e t'ja kum sha babgjyshin, e t'ja kum sha stërgjyshin. Pa na nuk jem shqiptara, na nuk jem kosovara, na s'jem njerëz për juve të LDK-së bre t'poshtër. Qysh bre keni ftyrë me dal plus në televizor shiti patriota? Po qysh bre gjithë ata gjen që ju kanë majtë me bukë edhe dilni i shani e ofendoni Hani bre neve, hajde bre, jeni kundra Vetëvendosjes, kundra neve që e votojmë Vetëvendosjen. Po ju jeni kundra edhe atyne që e votojnë juve, qaq të poshtër që jeni, ju jeni kundra atyne që e votojnë edhe juve. Se ka njerëz që ju dojnë, ju votojnë, ju besojnë, ju dilni kundra edhe qatyne. Shumë të poshtër jeni. Jo për 1000 vota, për 2000 vota, ta jepni edhe prapanicën. Për 20, për 20 vota, cullak desh nëpër Prishtinë. Qaq të poshtër që jeni. Nejse ishalla, edhe baj thirrje që mos me votu kërkush, as mrena në Kosovë, as mërgimtarët, se ju po i ofendoni mërgimtarët pa marrë parasysh cilës parti janë. Ama ju, ju jeni ka, ka i shani, ka i ofendoni. Bre pisa.